Kryetari I ri bashkisë Devollit hyn në zyri shoqëruar me 10 forca të ndërhyrjes së shpejtë, opozita proteston jashtë ndërtesës. Për herë të parë ambasadori BE-s Luigi Soreka reagon për teatrin kombëtar, është një çështje delikate dhe e politizuar, ndërsa Velia e quan histeri kolektive. Policia I bashkohet tatimeve në aksionin kundër informalitetit, u kontrolluan 801 subjekte dhe u proceduan penalisht 30 zyrtarë. Ramush Haradinaj çon në dorëheqjen e tij në gjykatën kushtetuese, kërkon të sqarojë kompetencat e qeverisë dhe të shmangë vakuumin institucional. Ekzekuton autorin. Mirëdita, do t'jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në Vizion Plus. Rikthehet tensioni në bashkinë e Devollit, që prej orëve të mëngjesit 10 forca policie dhe të ndërhyrjes së shpejtë po mbajnë të rrethuar ndërtesën ku ndodhet kreuari socialist Eduard Duro, ndërsa jashtë ambienteve I shkreu demokrat dhe mbështetës të opozitës po protestojnë duke akuzuar për pushtim të institucionit. Betejë për bashkinë e Devollit vijon edhe këtë të hënë. I zgjedhuri I 30 qershorit Eduard Duro e nisi punën më herët se orari zyrtar, që prej orës 6:30 ai u fut në godinën e bashkisë, por I shoqëruar nga efektiv policie, ku nuk munguan as forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Ai justifikoi prezencën e FNSH-s si mas mbrojtëse, pasi kishte informacion se PD do të zhvillonte një tubim. Policinë e kam njoftuar unë. Aspekt normale nuk është, se votë që normale nuk ishte policia këtu, po aspekt normale është ai grumbullim njerëzish aty. Duro tha se pret që administrata të vijë në punë. Si mund të hyjnë për bashkisë? Mëjtë të bashkisë, të cilët punojnë në zyrat të këtij institucioni, janë të ftuar të hyjnë të paraqiten në zyrë. Ndërsa ish kreu demokrat Vizion Albati mbërriti të bashkinë në orën 7, I shoqëruar nga mbështetësit e opozitës dhe administrata. Por aty gjeti godinën të rrethuar nga forcat e policisë dhe trupat speciale brenda dhe jashtë ndërtesës. Ish kryetari I bashkisë së Devollit I dal nga zgjedhjet e 2015-s, Vizion Albati, tha se Partia Socialiste vendosi të marrë me dhunë këtë institucion. Sot institucioni I bashkisë është kthyer në burgun 313. I zaptuar nga vetë shteti shqiptar. Keni parë dhe pamje më të rënda akoma, ku institucioni I bashkisë është uzurpuar duke shkallmuar dyert dhe duke u marrë në mënyrë më të keqe të mundshme. Si ajdut, si kriminal, në momentet kur institucioni ka qenë I mbyllur jashtë orari zyrtar të punës. Në Albati nënvizoi se nuk I njeh votimet e 30 qershorit, e sipas tij ai është kryetari I ligjshëm I bashkisë. Sot është një ditë normale pune për ne. Për aq kohë sa nuk ka pasur një proces legjitim, normal zgjedhjesh. Për aq kohë sa qytetarët e Devollit nuk kanë shprehur vullnetin e vet për të zgjedhur njeriu që do të drejtojë qytetarët për 4 vite të ardhshme, unë do vazhdoj punën. Ish deputeti I Partisë Demokratike Ervin Saljani I është bashkuar mbështetësve të opozitës në protestën e tyre para bashkisë, ku qëndron tashmë drejtuesi I ri Eduard Duro. Kandidati apo personi I vetë shpallur si kryebashkiak që ka zaptuar zyrat do të kallëzohet për përvetësim të titullit, ashtu siç I takon për të ndjekur procedurën ligjore, por siç e shikoni dhe qytetarët nuk po triqen dhe nuk do të triqen në mbështetje të kryetarit ligjshëm të bashkisë, po dhe të institucionit I cili sot nuk është publik. Megjithë praninë e madhe të forcave të policisë, deri tani nuk janë shënuar përplasje apo incidente të tjera. Bashkia e Devollit është e para që ka kaluar nga demokratët tek socialistët pas zgjedhjeve të 30 qershorit, por edhe pse kryetari I ri I bashkisë ka marrë detyrën dhe ka hyrë tashmë në zyrën e tij, situata është e tensionuar pasi mbështetësit e PD-s vazhdojnë të protestojnë përpara selisë së bashkisë. Për më shumë informacion lidhemi me gazetarin ton atje Tonin Froku. Ndodhemi këtu pranë bashkisë së qytetit Devollit nga ora 7 e mëngjesit të sotëm.
por e cila kur janë vendosur edhe forcat të shumta të policisë lokale të cilat kanë marrë në ruajtje instruksionin e bashkisë së qytetit të vogël në juglindje të vendit. Këtu ka forcat të dy komisariateve të Korçës dhe të Devollit, por ka dhe forcat të njësisë operacionale të cilët vazhdojnë të jenë jashtë ambienteve të bashkisë, ndërkohë që brenda bashkisë së Devollit janë të vendosur forcat të ndërhyrjes së shpejtë. Nga ana tjetër ka punojës të bashkisë, por dhe simpatizantë të Partisë Demokratike të ardhur nga Korça, por edhe Devolli, të cilët janë të vendosur jashtë ambienteve të bashkisë. Së bashku me punojësit e bashkisë së Devollit dhe simpatizantë të kësaj force politike, janë edhe ish deputet dhe kryetari i degës së Partisë Demokratike të Devollit dhe i Korçës. Nga ana tjetër janë edhe qytetarë të cilët vazhdojnë të qëndrojnë për më shumë se 8 orë këtu jashtë ambienteve të bashkisë së Devollit. Kështu vazhdon të jetë situata edhe në këtë momente që ne flasim nga qyteti i vogël i Bilishtit, ku nga një anë forcat e policisë vazhdojnë të jenë pra në ambiente të jashtme dhe të brendshme të kësaj bashkie, dhe nga ana tjetër qytetarë, punojës të bashkisë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike vazhdojnë të jenë jashtë bashkisë. Se çfarë do të ndodhë në ditët e tjera, sot në të pyetur kemi arritur të mësojmë brenda strukturave të Partisë Demokratike të juglindjes së vendit se sonte Partia Demokratike do të marrë një vendim se çfarë do të bëhet, të vazhdojnë të qëndrojnë jashtë ambienteve të bashkisë, zyrtarët e kësaj bashkie, simpatizantë dhe qytetarë, apo do të kemi një zhvillim tjetër. Kjo mbetet për të parë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha reagoi përmes një statusi në Facebook për situatën e krijuar orët e fundit në Devoll. Kreu Demokratë shkruan se bashkia e këtij rrethi u pushtua nga regjimi. Pushteti i paligjshëm i 6%-shit po uzurpon me dhunë qeverisjen lokale kundër vullnetit të popullit. Ky regjim kriminal dhe plaçkitës po hyn në rrugën e verbër të përplasjes me popullin e tij. Nën Vizion Basha, sipas tij hajdutët në pushtet do të kenë fatin që meritojnë kriminalët. E ndryshe nga Devolli, të zgjedhurit e rinj vendor në bashkitë socialiste në Fier, Maliq dhe Elbasan bën sot betimin dhe filluan punën normalisht. Gjatë konstituimit në këto njësi nuk pati asnjë protest nga opozita. Në Fier morën mandatet 51 këshilltar, nga të cilët 48 janë të PS-s, 2 të Demokracisë Sociale dhe 1 këshilltar nga PSD. Ndërsa në Maliq, Gëzim Topçiu, kryetari aktual i bashkisë, hyri në zyrë për të drejtuar njësinë në mandatin e 6 radhazi. Këshilli i ri bashkiak ka 31 antar gjithsej dhe shumica socialiste bën të mundur marrjen e çdo vendimi pa asnjë lloj pengese. Me shpalljen e rezultatit final të 30 qershorit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bëri llogarit e lekëve të fushatës. Më e fituar doli Partia Socialiste me 50 milion lek, ndërsa e humbur është Forca Bemir Topit që duhet të kthejë mbrapsht 2.2 milion. Partia Socialiste është përfituesja më e madhe financiare nga procesi i 30 qershorit. Ajo ka marrë plot 50 milion lek nga buxheti i shtetit për fushatën elektorale të zgjedhjeve lokale. Fillimisht, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i akordoi Partisë Socialiste 40.8 milion lek bazuar në rezultatet e zgjedhjeve të 2015-s. Por meqenëse se PS këtë herë mori 74% të votave, KQZ i ka dhënë shtesë edhe 9 milion lek të tjera. Socialistët marrin pjesën kryesore nga fondi prej 65 milion lekësh që buxheti i shtetit kishte parashikuar për fushatën zgjedhore. Partia e dytë që përfiton më shumë është Partia Social-Demokrate, deputeti së cilës është Tom Doshi e që përfiton 2.4 milion lek. Më pas renditet Partia Bindja Demokratike e Astrid Patozit, e cila mori nga buxheti 1.6 milion lek, fal 23 këshilltarëve bashkiak që fitojnë në 30 qershor. Por 30 qershori ka rezultuar pozitiv vetëm për këto parti nga pikpamja financiare. Pasi 28 parti të tjera për shkak të rezultatit do duhet t'i kthejnë paratë që morën nga buxheti i shtetit. Më e dëmtuara duke se është Partia Bamir Topit, e cila duhet të kthejë plot 2.2 milion lek. Për herë të parë, ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, ka reaguar për teatrin kombëtar. Diplomati i lartë i quajti çështjen delikate dhe të politizuar. Ai tha se rëndësishme është që procedurat e tenderit për objektin e ri të jenë sipas standardeve të Bashkimit Evropian.
Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, ka folur për herë të parë për çështjen e teatrit që pas përplasjes mes policisë dhe aktorëve pak ditë më parë. Ai e cilësoi si një çështje shumë të rëndësishme, e cila tashmë është politizuar. Kjo është një çështje e vërtet shumë e rëndësishme dhe është pjesë e një debati intensiv që po bëhet në shoqërinë shqiptare, në cilën janë përfshirë shumë ndjesi, ndjenja dhe interesa. E për këtë arsye kjo është një çështje delikate dhe e politizuar. Sigurisht që nuk duhet jemi ne ata që themi nëse duhet ndërtesë e re apo rinovimi ndërtesës së vjetër. Këtë detyrë kanë autoritetet shqiptare. Luigi Soreka ripërsëriti edhe një herë qëndrimin e Bashkimit Evropian mbi këtë çështje. Bashkimi Evropian i ka bërthirë autoriteteve shqiptare që ato të jenë gjithnjë në përputhje me të gjitha rregullat e prokurimit publik të Bashkimit Evropian dhe të sigurohen që të ketë qasje jo diskriminuese në treg. Dhe ky duhet të jetë parimi që duhet të udhëheqë autoritetet shqiptare. Dhe me çka kemi kuptuar tashmë, është lançuar një tender për zhvillimin e mëtejshëm të teatrit kombëtar. Mendoj që është shumë e rëndësishme që të ketë kritere të qarta dhe transparente për përzgjedhjen e fituesit për këtë projekt. E po ashtu të ketë dhe një qasje të drejtë në lidhje me këtë çështje. Pavarësisht interesit të gazetarëve, ambasadori Soreka nuk komentoi mbi veprimin e presidentit Ilir Meta, i cili bëri kërkesë në gjykatën kushtetuese për anulimin e ligjit për teatrin, por u fokusua tek procedurat e tenderit. Kjo është një çështje për cilën vazhdon të ketë debat të madh në Shqipëri. Ajo që është shumë e rëndësishme për ne është respekti i sundimit të ligjit apo i shtetit të së drejtës. Procedurat e tenderit duhet të jenë në përputhje me ato të BE-s. Me sa di unë, tenderi është i hapur deri në shtator. Prej ditësh, aktorë, aktivistë dhe mbështetës të opozitës protestojnë kundër prishjes së teatrit, ndërkohë që gjatë tubimeve nuk kanë munguar dhe as përplasjet me policinë. Një histeri kolektive i quajti kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj debatin mbi teatrin kombëtar, duke folur me disa të rinj, Veliaj sqaroi se projekti modern nuk do të bllokohet dot nga nostalgjikët. Kreu i bashkisë Erion Veliaj ishte i prerë në qëndrimin e tij për çështjen e teatrit kur tha se qyteti nuk mund të mbetet peng i nostalgjive të dikurshme. Sipas tij, projektit për godinën e re do t'i shkohet deri në fund. Mund të ketë njerëz që kanë akoma nostalgji për gjyqet e komunizmit edhe për dënimet me varje që jepeshin teatr. Nostalgjit mund të vinë nga çdo, siç ata që kishin nostalgji për shkollën Kosova ku s'kishin qenë kurrë. Nostalgjit do t'i respektojmë, do gjejmë një mënyrë t'i akomodojmë, si tek stadiumi i ri, ku fasada, gjëja që realisht ka vlerë, është përqafuar nga projekti i ri, por me gjithë respektin për nostalgjin, me gjithë durimin për histerin dhe me gjithë tolerancën ndaj gjithologëve, Tirana nuk ndalet. Edhe unë jam i vendosur që çdo projekt që do të miratojmë sot dhe në vijim, t'i shkojmë deri në fund. Sipas Veliajt, qëndresa e disa njerëzve për prishjen e godinës është e parakoshme, pasi në datën 22 korrik është hapur thirrja për të pritur ofertat, thirrje e cila do të qëndrojë hapur për 2 muaj. Shkon drejtori me një dum-dum që të marri 2-3 dosje, arkivën, financën, duke qenë se ka 2 vjet që janë ka ardhur turbina dhe krejt pa pritur plas histeria do prishet teatri. Ndërkohë që ne jemi muaj larg, ne në datë 22 korrik kemi hapur thirrjen për të gjitha ofertat se kush mund ta bëj këtë teatr modern. Ka 2 muaj kohë thirrja. Dhe them, këta i kanë betejat gjitha imagjinare. Vetë sajojnë betejën, vetë luftojnë betejën, vetë fitojnë betejën dhe është e gjitha vetëm te koka e tyre. Gjatë një takimi me të rinj, kreu i bashkisë tha se ata që vendosën të mos jenë pjesë e zgjedhjeve tashmë nuk kanë të drejtë të ankohen. Vendet demokratike funksionojnë me zgjedhje. Ti nuk mund të jesh edhe aktor thuash të ruajmë tallashin, edhe aktivist politik thuash edhe unë do bllokoj zgjedhjet, edhe militant i rrugës thuash Rama ik, dhe pastaj të presësh që pasi nuk vjen me as cigar, se dëgjova që thanë do ta shohësh ti në 30 qershor ke referendum. Unë aty isha në 30 qershor. Ata që më thanë do ta shohësh nuk erdhën. Dhe ata që të thonë do ta shohësh ke për ta pati ta tregoj unë ty dhe nuk vinë betejë, ju ikën e drejta të flasin për të ardhmen e qytetit. Kryebashkiaku do të bëjë nesër betimin për të nisur mandatin e dytë. Ceremonia do të bëhet para Këshillit Bashkiak, i cili po ashtu do të konstituohet gjatë ditës së martë. Mos mbërritja e letër porosisë nga Gjermania për Arber Çekajn, i cili duhet të japë dakordësinë e tij për zhvillimin e procesit gjyqësor në Shqipëri, po mban në pengë dhe gjyqin për 613 kg kokainë të kapur në portin e Durrësit në shkurt të vitit 2018.
Para gjykatës këtë të hënë dolën vetëm menaxheri i firmës Arbri Garden, Donaldo Lushaj, dhe shoferi kamionit ku ngarkua kontenjeri me drog, Armando Pezaku. Seanca u shtypur në shtator, ndërkohë që prej më shumë se një viti Arbor Çekaj, i njohur ndryshe edhe me mbiemrat Kuliçe dhe Jansen, po mbahet në Gjermani ku edhe u arrestua, ndërsa autoritetet shqiptare kanë kërkuar ekstradimin e tij në Tiranë. Por me sa duket, hetuesit gjerman kanë një tjetër hetim për Çekajn, i cili ka kërkuar edhe azil. Dy kalimtarë u plagosën mbrëmjen e djeshme në Peshkopi si pasojë e një shpërthimi të fuqishëm në një dyqan. Policia dyshon se tritoli u vendos për shkak të konflikteve të pronësisë. Kërcënohet me tritol pronari një biznesi të vogël në Peshkopi. Persona ende të pa identifikuar vendosën përpara derës së dyqanit së Lulzim Durmës një pako me tritol. Sipas policisë, lënda plasëse ishte lënë 300 metra larg postës së policisë. Ngjarja ndodhi rreth orës 23:10 të së dielës. Si pasojë e shpërthimit, dy persona që po kalonin rastësisht në zonë u lënduan. Ata u dërguan me urgjencë në spitalin rajonal të Dibrës pasi ishin plagosur me disa copa xhamash. Nga shpërthimi në katin e parë të godinës pati edhe dëm me materiale. Ende nuk ka asnjë të dyshuar për ngjarjen, ndërsa dyshohet se shkak mund të jetë një konflikt pronësie që Lulzim Durma ka pasur me persona të tjerë. Ndërsa sezoni turistik është në kulmin e tij, policia bën të ditur se është bashkuar aksioni të gjerë kundër informalitetit. 801 subjekte ju nënshtruan kontrolleve, ndërsa 30 zyrtarë të administratës u proceduan penalisht për shkelje. Aksionit kundër informalitetit në këtë sezon veror i është bashkuar edhe policia e shtetit. Evazioni fiskal në turizëm, ndërtimet pa leje, hidrokarburet, mallrat e aksizës apo krimet e tjera mjedisore kanë qenë në fokusin e uniformave blu. 30 zyrtarë të administratës, 5 nga të cilët të arrestuar në flagrancë, janë proceduar penalisht për shpërdorim detyre. Në zbatim të këtij plani të posaçëm, në shkallë vendi, janë ushtruar kontrolle në 801 subjekte të ndryshme, nga të cilat 467 shërbime vend pushimesh me shezllong, 162 lokale në Bregdet, 83 hotele, 24 ndërtime pa leje dhe 4 raste të pushtimit të territoreve dhe pikave të shërbimit të karburanteve. Policia paralajmëroi procedime të tjera penale për çdo zyrtar të administratës, i cili me dashje nuk ka kryer detyrën, por ka lejuar informalitetin duke i sjellë dëme të konsiderueshme mjedisit, qytetarëve apo dhe buxhetit të shtetit. Ndërkohë, Ministre e Financave, Anila Dena, i ka bërë thirrje biznesit që të hapë llogari bankare ashtu siç parashikohet me ligjin e ri, vetëm formalizimi sipas saj do të shmangë problemet. Nga java e fundit e Korrikut e deri në tetor, biznesi do duhet të hapë një llogari bankare dhe ta paraqisë atë në administratën tatimore. Ligji ndryshuar i procedurave tatimore ka hyrë në fuqi në datën 26 korrik, ndaj çdo biznes me xhiro mbi 2 milion lek e ka detyrim hapjen e llogarisë në emër të kompanisë. Ministria e Financave Anila Dena i bëri një apel të gjithë sipërmarrësve të respektojnë ligjin. Gjithë bizneset, sipas procedurave të administratës tatimore, duhet të hapin një llogari bankare brenda paketës Manival të kaluar në parlament në muajin qershor. Ka një ndryshim në kodin e administratës tatimore që obligon të gjithë tatim paguesit, qoftë ai tatim pagues i biznesit vogël, qoftë tatim paguesi regjistruar për tatimin e vlerës së shtuar, të gjithë OJF-t, të cilat duhet kenë llogari bankare, dhe të gjithë personat juridik të cilët kanë një qarkullim të çfarëdo lloji madhësie. Ligji parashikon që në rast të moshapjes së llogarisë bankare, bizneset do të penalizohen. Për të gjitha ato kompani me xhiro nga 2 deri në 8 milion lek, gjoba është 25.000 lek, ndërsa ata me mbi 8 milion lek xhiro, penaliteti arrin në 50.000 lek. Detyrime kanë edhe organizatat jo fitimprurse për të hapur llogari bankare. Detyrimi për të patur i gjithë biznesi llogari ishte një propozim i Komitetit të Pastrimit të Parave nga Komisioni Evropian, që njihet me emrin Manivel. Një mjet lundrues u përfshi nga flakët mëngjesin e kësaj të hëne në qytetin e Vlorës. Anija turistike Aqua Marine me 5 persona në bord mori flak teksa ndodhej e ankoruar në plazhin e Shën Vasilit në Karaburun.
Sa po vëritën flakët, personat që ishin në anije u hodhën në det për të shpëtuar nga zjarri. Ata mundën të ndalin me notë në breg dhe fatmirësisht nuk pësuan as një lëndim. Në ndihmë të marinarëve mbërritën më vonë edhe forcat e policisë kufitare të Vlorës. Dyshohet se shkak i rënjes së zjarrit në anijen turistike ishte një shkëndijë elektrike në motorin e saj. Anija ishte kryesisht me material drurit, çka favorizoi përhapjen e flakëve në një kohë fare të shkurtër. Brenda këtij viti do të rikonstruktohen plotësisht 100 qendra shëndetësore. Projekti synon që të përmirësojë dukshëm shërbimet e kujdesit parësor. 15.000 banor të Krujës, krahas kujdesit shëndetësor, do të marrin edhe shërbime sociale në qendrën e re të inauguruar. Godinat e reja, por edhe ato që po i nështrojnë rehabilitimit, do të ofrojnë shërbim të integruar për personat me aftësi ndryshe. Pas përfundimit të fazës parë të 80 qendrave shëndetësore në gjithë Shqipërinë, tashmë kemi filluar me fazën e dytë dhe sot po e shohim se si në këtë qendër që do t'i shërbejë 15.000 banorëve të Krujës, kanë filluar punimet dhe do të ketë shërbimet e para të integruara socio-shëndetësore, duke përfshirë jo vetëm pra shërbimin shëndetësor me të gjithë kabinetet specifik, por edhe shërbimet e kujdesit shoqëror. Qendra e re në Krujë është e para e këtij formati, pjesë e projektit të 300 qendrave shëndetësore që do të rehabilitohen. Jemi këtu për të premtuar që brenda 2019-s përfundojmë dhe 100 qendra të tjera shëndetësore dhe ambulanca në të gjithë vendin. Manastiriu nga Kruja njoftoi se ka filluar ndërtimi i 100 qendrave të tjera shëndetësore në të gjithë vendin, duke konsideruar vëmendjen në kujdesin parësor si gurin e themelit të shëndetësisë. Më shumë se një javë nga dorëheqja, Ramush Haradinaj i kërkoi gjykatës kushtetuese të sqarojë kompetencat e tij dhe të qeverisë pas largimit. Ky veprim, sqaroi vetë Haradinaj, synon të shmangë boshllëkun institucional. Kryeministri i dorëhequr i Kosovës, Ramush Haradinaj, 10 ditë pas largimit, dorëzoi këtë të hënë në gjykatën kushtetuese, një kërkesë për interpretim se si duhet të procedohet në situatën e krijuar pas dorëheqjes së tij, pasi kushtetuta nuk parashikon rastet kur kryeministri jep dorëheqjen. I kam dorëzuar pra gjykatës kushtetuese sot një kërkesë. Unë kam dhënë dorëheqje, një qeveri duhet me dalë nga zgjedhjet, po derisa nuk vjen ajo qeveri, kush mban përgjegjësi për qeverisjen vend. Këtë po jap kërkush këtë përgjigje, e unë zguxoj pra me lënë në kaos vendin, derisa nuk është zgjedhur një qeveri tjetër. Haradinaj deklaroi se ende nuk ka një ftesë zyrtare nga presidenti Hashim Thaçi për konsultat që ky i fundit duhet të kryejë me partitë politike, por bëri të ditur se do të takohet ditën e martë me partnerët e koalicionit qeverisës, duke mos kursyer as ironin për çka do të diskutohet. E konftu për nesër. Edhe kryetarin Vesheli, edhe kryetarin Lima, dhe koalicionit për një konsult, po i konftu për nesër. Për shkatë dhe konsultu? Për ngrujën globale. Në ko pashkohet takohet, është një praktika, është një regull. Ndërkohë, Haradinaj bëri të qartë se partia që ai drejton Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës do të shkojë vetme në zgjedhjet e parakohshme. Megjithse Haradinaj dha dorëheqjen e parevokueshme, një javë më pas ai zhvilloi një mbledhje me kabinetin. Opozita i quajti një veprim antikushtetues, pasi sipas saj, një kryeministër i dorëhequr nuk mund të marrë më vendime. Dhe me sportin kemi përfunduar dhe lajmet. Faleminderit dhe miru takofshim.